Sektori për punë të brendshme Tetov kujton dhe në të njëjtën kohë paralajmëron se disa pronar të automjeteve në rajonin e Pologut I lën automjetet të pasigurta, gjithsisht dhe të çkyçura, madje dhe me çelësat në to. Kjo I bën automjetet një prej shumë tërheqëse për vjedhësit. Kjo veçanërisht nëse automjetet lihen në rrugë të pandriçuara, rrugë anësore dhe jo të frekuentuara, dhe për këtë shkak, sektori për punë të brendshme Tetov përsëri u bën apel pronarëve të tyre që t'u sigurojnë atyre pajisje cilësore, para se të largohen dhe t'i mbyllin ato. Gjithashtu kërkohet që të mos lihen laptop, celular, komplete, syza dielli, pajisje lëkure dhe sende të tjera, me vlerë në sediljet e automjeteve, të cilat mund t'i oshin shumë hajdutët dhe t'i inkurajojnë ata të depërtojnë me forcë. Sektori I punëve të brendshme Tetov vazhdimisht të realizon aktivitete parandaluese për mbrojtje nga vjedhjet rënda në shtëpi, banesa dhe automjete, të cilat janë vendet më të zakonshme ku kryhen vjedhjet e tilla. Mbrëmrethorës dy zyrtarët e policisë SPB Tetov, Departamenti I punëve të brendshme Gostivar, e kanë privuar nga liria 45 vjeçarin këtë nga Gostivari, I cili më herët në shtëpinë e tyre kishte sulmuar fizikisht gruan e tij 37 vjeçare dhe me një mjet të mpret e kishte kërcënuar me vdekje. Ai është mbajtur në stacionin policor Gostivar për pastrimin dhe dokumentimin e rastit dhe do të përgatitet një parashtresë adekuate. 51 vjeçari BK nga Tetova dje tet Shkurt në ora 7:40 minuta në SPB Tetov ka raportuar se një ditë më parë persona të panjohur I kishin vjedhur automjetin e tij ngarkues Ford Courier me targa të Tetovës, të cilin e kishte parkuar në rrugën 107 në Tetov me çelësat në braf. Merren masa përgjegjësit e automjetit dhe zbardhjen e çështjes.